Miqtë e emisionit Fol për shëndetje. Ju flas nga fshati Çerav. Është një nga fshatat më të mëdhenj të Pogradecit. Një fshat që ta ka ënda që t'jetosh, sepse është gati-gati si qytes. Por me një hall shumë të madh. Në këtë fshat nuk është vënë dorë në 32 vite. E shikoni këtë rrugë? E pra, kjo rrugë rrihet nga 10 kamion të guroreve. Janë disa gurore që janë në kufit e fshatit dhe këto gurore e kanë katandisur pikërisht të fshat në këtë gjendje, ajsa banorët janë të alarmuar. Janë ngritur në protest, jo një herë, po disa herë, dhe kanë kërkuar dhe ndihmën e televizionit ton për ta pasqyruar se çfarë po ndodh në këtë fshat. Asnjë lloj financimi s'është vendosur këtu. Pra pas 90-s, nëse unë dua të kërkoj diçka këtu, nuk ka? Jo. Diçka të bërë nga shteti? Jo. As të zhvënd këtu ja. Ja si që shikoni si të janë, ku ndodhen, jo? Problemi në gurore këtu ka qënë 93-shin që vazhdojnë. 93-shin? E derim sot. Kalon të gjitha këtu, ha? Zdo dhe mjeti këtu. Njëra është këtu apër poshtë nesh, si që pe këtu ja, po? Gurorja e rarës. Po? Këtuja, këtu se këte janë në ndërët e tjera. Granile, çakull, këta dihu. Kjo asfalti kujtë është, ku që e ka shtuar? Që në kohën e diktaturës shtuar këtë rrugë. Tu kalon kamioni tonazhit e është 200 tonë. 200 tonë në këtë rrugë fshati? 200 tonë, është 6 taksë. Nuk ka orar këtu. Se kur vjenë, se kur kalon, orar që venë fëmijët në kopësht, orar që iki njerëzit në shkollë, iki në punë këtu, kalon kur duan ata, si duan ata, edhe sa herë të dua. Ne jemi me atë që mos e zhvilloj pronën, po duke e zhvilluar pronën, jo të na mbytin edhe me tym. Dhe kryetari bashkisë duhet vi këtu të japi llogari për atë kartë që ka firmosur. Në që përfaqësues 4-5 veta këtu, dhe është premtuar të kaloj rruga më atë. Nisën e punimet, erdhën e sklavatori, punovi atë sa punovi. Me mirë kuptim të kaloj natën dhe të lagjet rruga. Tash nga ora 10 po e kaloj, 9, 8 në orën 6 kaluan dia. Në kë qytet, në kë vend të botës kalojnë ato tonash? Se nëse në fakt keqësi nuk marr përgjegjësi njëri. Tu gjithë fshati ka frikë. Ktu kërcënohen. Është bërë presion para fushatës. Partia Socialiste e Afrikës Demokrate. Këtu janë këtu, të mbajnë njëri tjetrin të tirët këtu. Por edhe rruga të shtrojt e kamionët të ndalohen. Po jo, rruga le të bëhet, se shumë. Kam një majgjel pere, të thua si janë këte e benë. I ndyren me roza, po beri spitale, e beri fabrika, e beri shkolla, e beri ato, e i ndyrë që ja, ajde i ndyrë. Ja unë sa të mirit, sa të bukurit, e burum. 30 e sa vjetë e s'kanë beri një, të thua si ja këte kanë beri ata. Mjanite se na ende na bënda ule. I drejtojmë kryetarit bashkisë. Inshallah e dëgjon edhe kryeministri të gjithë ata. Ky fshat është lënë i jetim. Pyetja është çfarë ka ndryshuar në këto dy javë? A ka reaguar bashkia e Pogradecit? Kanë reaguar kompanitë që menaxhojnë guroret? Unë kam Klementin, Klement, një pyetje për MCN. Pas atij emisioni, pati reagim? Të, ka patur një reagim shumë i vakët, po shpresojmë të rregullohet gjithçka. Aktualisht mjetet e transportit tonazhit të rëndë vazhdojnë punën. Kalojnë në kjo rrugë që në mëngjes deri në darkë. Shpresojmë tash të dëgjohet zëri i protestës tonë dhe presim edhe nga juve të ngrihet akoma më shumë zëri se vetëm me premtime jemi deri këtu. Pas emisionit kush erdhi këtu? Nuk ka erdhur njëri të na takojnë protestuesit, po kanë erdhur, na ka dhënë premtime, e kemi dëgjuar në rrjetet sociale kryetarin e bashkisë aktuale Pogradec. Rruga vazhdon, unaza quhet që do kalojnë mjetet e tonazhit të rënd. Për momentin ajo është në punim të sipër. Disa ditë pas erdhi vet kryetari bashkisë. Po, erdhi vet kryetari bashkisë, nuk e di ma e kea ndjekur këtë protestën tonë, po normale se patronazhistët do t'ja kenë çuar. Shpresojmë ta ketë parë, ne nuk kemi gjë personale me asë njeri, po? Shpresojmë të dëgjohet problemit tonë. Kamionët e tonazhit të rëndë, vazhdojnë, kalojnë këtu zotëri. Ka pas e një premtim për këtë rrugën kryesore, për shtrimin e saj, pra ato po, betonët që kanë betur aty? Po, ato ka 2 muaj aty. Erdi kryetari aktual, na premtovi ta në fund të korriku, data është 20 sot. Shëshkojmë gushtin se korriku iku. Jini persona shumë të veçantë, jini në interes të popullit. Asnjëri nuk ju shantazhon, edhe nuk ju blen dot për atë që bëni, jini shumë të respektuar. Ju faleminderit.